Një vajzë nuk e pastronte kurrë pasqyrën e vjetër të nënës që kishte ndëruar jetë. Ajo thoshte, në njollat e saj shoh gjurmët e duarve të saj. Në to, më duket sikur më përkëdhel ende. Pasqyra qëndronte në të njëjtin vend, në qoshën e dhomës, ku nëna dikur krehte flokët çdo mëngjes. Një dritë e butë hynte nga dritarja, duke rënë mbi xhamin e vjetër, dhe vajza ndjente sikur ajo dritë mbante një frym të njohur. Sa herë që jeta e lodhte, ajo u lej përballë pasqyrës. Nuk kërkonte veten në të, por nënën. Në çdo njoll, në çdo pluhur të imët që nuk guxonte ta fshinte, ajo shihte kujtime. Një mëngjes të fëmijërisë, një përqafim para gjumit, një fjalë që i mungonte. Një herë, një mikesh i tha, pse nuk e pastron? Është mbuluar me pluhur. Vajza buzëqeshi dhe u përgjigj me zë të qetë. Nëse e pastroj, fshi edhe gjurmët e saj. Dhe atëherë, s'do ke më ku ta gjej. Vitet kaluan. Një ditë, vajza u bënën vetë. Kur e bia e vogël e pyeti pse e shikonte kaq shpesh atë pasqyrë, ajo i tha, sepse aty jeton dashuria që nuk shuhet. Një ditë, kur unë të mos jem më, do ta shikosh edhe ti, dhe do ndjesh duart e mia në të njëjtin vend. Në atë çast, ajo e kuptoi se dashuria e një nëne nuk humbet kurrë. Ajo mbetet aty, në gjurmë të vogla, në dritë, në pasqyra, në kujtesë. Dhe kur ajo u lë sërish përballë pasqyrës, pëshpëriste. Mos u shqetëso, nën ende të shoh.